akuzat të reja për princin britanik, si më përdhunuan tek ferma Epstein. Një nga vajzat e cila thosë është trafikuar dhe abuzuar nga Epstein kur ishte vetëm 15 vjeç, po flet për herë të parë në publik. Ajo ka thënë se ai përdorte princin britanik për të joshur vajzat tek ishulli pedofilve. Vajza 31 vjeç, e cila nuk e ka dhënë ende emrin, nuk kishte folur në publik më parë. Por ishte identifikuar si anonimja 15. Ajo thotë se bashkëpunëtorja e tij e kishte joshur duke i dhuruar një iPhone dhe më pas e kishte sulmuar seksualisht tek ferma e New Mexico-s përpara se t'ia kalonte milionerit. Pas abuzimit, ai e kishte ftuar në ishull në Virginia Island, duke i thënë se do të ishte edhe princi e ndryu atje, djali mbretëreshës Elizabeth, por ajo kishte refuzuar. Vajza doli në konferencë shtypi dhe në kyçin e dorës kishte një byzylyk me shkronjat: Epstein-i nuk u vetvra. Princi Andrew ka mohuar të ketë pasur lidhje me trafikun e Epsteinit. Ai është akuzuar nga një tjetër vajzë se ka kryer marrëdhënie me të kur ishte 17 vjeç. Ai ka mohuar akuzatë dhe ka thënë se faji vetëm ka qenë që është shoqëruar me një si Epstein, por s'ka marrë pjesë në asnjë prej veprimtarive për të cilat ai akuzohet.